është një fenomen global, nuk është vetëm fenomen që e ka goditur Kosovën, është një fenomen që në lajmet përditshme mund të shikojmë gjitha vendet e rajonit që gjitha vendet janë goditur nga migrimi apo ikja njerëzve për një jetë më të mirë, apo për të kërkuar një jetë më të mirë. Kosova nuk i ka pështuar këti fenomeni, po thuaj se Kosova është ndër shtetit që prinë me këto fenomen, me migrimin, dhe kjo ka dy arsye. Një është se kemi një diasporë të madhe dhe shumica familjeve kanë antarët familjes jashtë dhe mund të gjenë më letë mundësi punësimi dhe mundësi për të kërkuar një perspektivë më të mirë. Dhe dyta, që ka filluar së fundmi, është ikja e trurit, që po ikin profesionistët me një ngritje të lartë arsimore, që mund tjetë edhe një kërcënim për stabilitetin shtetëror të Kosovës. Janë të dy arsyet. Nëse i pyet ata të cilët migrojnë, ata si element të parë vendosin arsyen ekonomike apo papunësin, kurse si arsyet të dy të vendosin jo një perspektiv e qartë politike për t'ju ofruar aty një perspektiv të mirë për të ardhmen e tyre. Kështu që të dy fenomenet janë të kombinuara, se ikja bëhet për çështje të një jetë më të mirë, për një ekonomi më të mirë familjare dhe për të ardhura më të mëdha familjare, të cilët shpresojnë se mund të i marrin në vendet evropiane, dhe jo gjithmonë është ajo çka ata synojnë dhe ndrojnë dhe ata çka gjojnë në vendet e Evropës perëndimore. Po thuaj se gjindemi në nivelin e njëjtë, më vitet e fundit Kosova ka pas një ullje të ikjes e njerëzve, mirë po qka është më shqetsuese për mendimin tim, ka filluar një ikje tjetër. Në Kosovë deri më tash ka pas një ikje të fuqisë punëtore, që kanë kërkuar punë dhe nuk kanë zgjedhur se cilën punë të bëjnë, kanë kërkuar punë për mbijetesë dhe ka qenë po thuaj se ajo fuqi punëtore që më së shumti është larguar nga Kosova, kurse së fundmi ka filluar një fenomen i brain drain apo ikjes së trurit, dhe këtë ka filluar me sektorin e shëndetësisë, që po ikin për Gjermani dhe kanë një perspektivë gjetjes punës më lehtë, dhe ata mendojnë se mund të ndërtojnë një të ardhme më të mirë më larë Kosovës. Shika, tash, në trendin global, lëvizja në punë është normale. Në vendet demokratike, kufit, apo ikja për te kufive, nuk është edhe një fenomen shumë i ngurtë. Për atë arsye, sot ikjen ta determinon tregu, nuk ta determinon faktor tjerë, kështu që mund të gjesh veten në treg që ndronë Kosovë, po nuk mundet të gjesh veten, atë lyp një treg më të mirë, një treg më të madhë, një treg global, ku kërkon që ato përgatitje tua ti utilizon me të ardhura më të mirë financiare. Kosova nuk mundet me qenë e pa prekur nga ky fenomen, për arsye se tregu jonë nuk ofron punësueshmëri për të gjithë qytetarët të vendit. Në regjistrimin e fundit popullsisë ka qenë niveli shumë i lartë i rinisë, ka qenë më tepër se 60% nën 35 vjeç, dhe tregu i Kosovës nuk mund t'i ofrojë të gjithëve një punësim, e për këtë arsye ata kërkojnë një punësim më të mirë në vendet e Evropës perëndimore. Për njerëzit e thjeshtë, kjo është një perspektivë që ata mes kompanive ndërmjetësuese, se këto kompani të shpejta që hapen, këto janë kompani ndërmjetësuese që gjejnë kompani që të ofrojnë punë në vendet perëndimore, kryesisht në Gjermani, dhe për qytetarin e thjeshtë ajo është një shpresë, kurse për shtetin duhet të jetë një këmban e madhe që duhet të trajtoj këtë fenomen, duhet të ofroj një perspektivë më të mirë.
krizat e shpeshta politike në Kosovë vetëm e rrisin këtë panik edhe këtë pasiguri tek rinia e Kosovës për të ikur jashtë. Shika edhe me zgjedhjet e 6 tetorit, ka pasur një reflektim nga votuesi për një perspektivë më të mirë kinse, dhe kriza e mas zgjedhjeve politike mund të shkaktoj një panik dhe një pasiguri lidhur me të ardhmen e tyre dhe me lidhur me atë se çfarë do të bëjnë ata dhe ku është perspektiva e tyre. A është perspektiva e tyre në Kosovë, apo perspektiva e tyre duhet të jetë diku larg Kosovës në mërgim, sikur se familjarët e tyre të afërt që kanë ikur në gjenerata të ndryshme, se migrimi në Kosovë nuk daton nga këto vitet e fundit, po daton qysh nga mas lufta e dytë botërore. Duhet të ofrohet perspektivë, duhet të ketë një paketë atraktive për të gjithë ata qytetarë të cilët në mendje e kanë ikjen. Ne e kemi zhvilluar, kam qenë bashkëpunëtor në zhvillimin e disa hulumtimeve me atë se pse dojnë të ikin kosovarët dhe çfarë kanë në mendje lidhur me perspektivën apo me një ofertë atraktive a ju ofrohet apo jo në Kosovë. Dhe të gjithë, ose edhe në mungesë të informacionit, ose edhe në mungesë të ofertës atraktive, janë të dëshpruar nga ajo se çka ju ofrohet, sidomos në zonat e thella rurale. Dhe ata të cilët jetojnë në zonat e thella rurale, të vetmen shpresë shohin migrimin, për arsye se ofertat e ndryshme financiare, atraktive për të krijuar diçka janë të ralla, dhe po nëse ka ofertë financiare, ndonjë grant apo ndonjë biznis plan që përkrahet, tregu është shumë i cunguar në për këto zonat e thella malore. Nuk ka një ofertë për të hapur tregjet, për të rritur këto njerëz, apo për t'ju ofruar një siguri në shitjen e produktit, nëse ata merren me ndonjë prodhim apo me ndonjë shërbim. Kështu që duhet qeveria të ketë një ofertë atraktive shumë sektoriale, që duhet të trajtohen të gjithë, mos të trajtohet vetëm një kategori e cila ka një stabilitet financiar, po duhet me dojë mos të ketë fokus të madhë për atë kategori të cilat tyrat financiare në dit i kanë më pak se 2 euro. Nga të dhënat e Bankës Botërore, është një nivel i lartë i shoqërisë kosovare, ku të hyra ditore janë diku rreth 2 euro. Kështu që këtë kategori duhet qeveria të atakoj dhe të gjejë një mundësi të lidhjes mes bizneseve të mëdhaja dhe ofrimit të alternativës për këta njerëz të cilët jenë të paangazhuar ose të pa profesion ose të pa punë. Se për të gjetur punë duhet të kesh profesion, për të pasur profesion duhet të kesh një edukim primar lidhur me bërjen e atij profesioni. Edhe sistemi edukativ apo sistemi arsimor në Kosovë është fatkeqësisht në një nivel shumë të ulët. Dhe ne nuk ofrojmë fuqi punëtore të kualifikuar. Shumë kompani në Kosovë ankojnë për kualifikimin e fuqisë punëtore. Kështu që qeveria në planet dhe aktivitetet e tyra duhet të ketë edhe trajnimet të shpeshta kualifikuese të rrisin kompetencën e këtyre njerëzve që të përgatisin për treg, të përgatisin për kompaninë tonë vendore, po të ofrojnë mundësi edhe për një kompetencë humane që kompanitë e huaja mund të investojnë në Kosovë, apo mund të kenë një kapital human me të cilin gjatë investimit ose pas investimit nuk do të kenë telashe me gjetjen e njerëzve për të punuar në ato investimet e huaja në Kosovë.